Mendimi ami dhe për me bojë, pa në majtë, në ka kënjë. Në të diu. Sa vjet i ki? I 80. Sa Ramazana i agjëron? 20. A do të tjerat nuk e këmboj, nuk e këmboj, në mojë. A do të tjerat e këmboj, në një banamaz. E namaz të sa falë? Pa luftë. Namazit ditore në teravi, kështu a vjen? Po. Edhe unë, shkaj, që vetë, kam e shku, të patini. A me që këta, pa namaz në kondin. Apo mundesh me një nung kështu? Apo ashtu është, apo më të është? Apo i ka pak. Një këtën, da, unë në këtën, në këta. Apo të hati iftari e syfyri? Ka pak. A vdes që shmerr? A besmija, besmija unë vetë, e marë. A këto e kom në gjizë një mën. Unë ka të botë, xhami, ka të botë. Gja bojë, e bojë të shpia. Të shpia. A çka i thua atyne që janë shënosh, janë mirë, por nuk po agjërojnë? Mendimi ami dhe për në bojë, pa namaz, në ka kënjë. Namaz nante e fol? Jo, e mori të notës, ka një herë të bëllona.